Produkti i ditës, sheqeri. Sheqeri që në fakt të gjithë e duan njerëz zakonisht shumë, e pëlqejnë të mdhenj e të vegjël. Po ndoshta edhe nuk e kuptojmë formën, a nuk e di pse është. Unë i them është si një lloj droge, sepse është një lloj varësie që kemi ne. Është tamam drogë dhe është tamam varësi, që në fakt fillon dhe arsyeën e ka në biologjinë tonë, në mbijetesën tonë si qenie. Sheqeri është shija me të cilën foshnjat që kur lindin arrin të dalojnë, sepse bën pikërisht mundësin që të njohin qumshtin e nënës si një produkt të ëmbël dhe të pëlqyeshëm për ta, i cili jep kaloritë e nevojshme për të ushqyer dhe për të mbijetuar. Ndryshe nga për shembull shijet e hidhura që në natyrë janë shenjë e intoksikimit nga bimët e dëmshme, të cilat shkaktojnë vdekjen, jo mbijetesën, sheqeri dhe qumshti nënës mundson pikërisht mbijetesën e qenies. Dhe lind me këtë aftësi për ta dalluar që në fëmijëri. Po tani duke e thënë kështu, pra që është për mbijetesën, është diçka e nevojshme, që sa lind, duke sikur është diçka që i duhet trupit. Tani unë duhet kuptoj pse është problematike, sepse edhe sheqernat futen, besoj unë, ato gjërat që i duhet trupit për ta djegur ndoshta për energji. Po, natyrisht. Sheqeri është burim kalorish. Kalori që trupi ka të nevojshme për t'i djegur, për të funksionuar. Problemi nuk qëndron të sheqernat që gjenden në natyrë, në mënyrë naturale, tek frutat, apo tek perimet. Problemi fillon tek sheqeri i shtuar. Aty dëmet e sheqerit fillojnë edhe akumulohen në organizëm në varësi të sasisë që ne konsumojmë. Pra natyrisht, në qoftë se do konsumojmë fruta dhe perime, neve trupi jonë do të ishte i aftë të përballonte për t'i tretur dhe për mos të krijuar sëmundje. Por, duke përfituar, le të themi, ne si qenie nga ajo ndjesi biologjike e të pëlqyerit të sheqerit, ne vazhdojmë dhe i shtojmë gjithmonë më shumë sheqer dietës tonë. Për t'ju dhënë një kuriozitet, fëmijët e vegjël e konsumojnë sheqerin dhe dëshirojnë sheqerin edhe në si pasoj e nevojave kalorike që ata kanë, që i kanë më të shtuara se të rriturit për pasoj rritjes së tyre, e kanë nevojën dhe dëshirën për të konsumuar sheqer më shumë se të rriturit. Dhe njëkohësisht sheqeri në dietë ka veti analgjezike, i themin e në fushën e mjekësisë, me fjalë të tjera qetësuese ndaj dhimbjes. Një fëmijë i cili kalon një procedurë të dhimbshme, nëse i administrohet pak sheqer në gojë, do t'i japi shenjën që po ndjen dhimbje më vonë sesa një fëmijë i cili nuk i administrohet kjo sasi. Prandaj, ne të tërë jemi të varur prej tij. Problemi fillon në faktin që ne sheqer tashmë konsumojmë gjatë gjithë vitit pa ndërprerje. Ndërkohë, nëse do shohim në natyrë frutat më të sheqerosura janë në periudhën e vjeshtës. Dhe janë pikërisht në atë periudhë sepse trupi duhet të akumulonte energji të mjaftueshme për të tejkaluar dimrin. Sepse në dimër nuk kemi energji dhe rezerva të mjaftueshme ushqimore. Po ndërkohë ne me jetën tonë të përditshme e kemi anashkaluar plotësisht këtë cikël. I mbushim rezervat. Ajo që bëjmë ne është që te konsumojmë. Pse është problematik sheqeri? Sheqeri në momentin që hynë në trup, jo vetëm është toksik në vetvete, por shkakton rritje të hormonit të insulinës, i cili në kushte normale i jep sinjalet trupit ton, trurit ton, që ky sheqeri që qarkullon në gjak i lirë, duhet të përthithet nga muskujt. Në momentin që ka shumë sheqer në trup, qelizat e muskujve bëhen të pandjeshëm ndaj këtij hormoni dhe efektit të këtij hormoni dhe nuk e përthithin më sheqerin që qarkullon i lirë në trup. Është si puna e zhurmës, që kur ne kemi zhurmë gjatë gjithë kohës në fillim e ndjejmë shumë, pastaj pas një farë kohe kjo zhurmë bëhet nuk na pikërisht mësohemi. Kështu që dhe qelizat tona në fillim reagojnë ndaj hormonit insulinës për ta përthithur sheqerin nga gjaku, i cili në vetvete është toksik. Dhe mos ta lejojnë atë që të qarkulloj për një kohë të gjatë në trup, më pas, nëse ne vazhdojmë dhe ushqejmë trupin me sheqer, këto qeliza bëhen të pandjeshme, sheqeri vazhdon dhe qarkullon në gjak, dhe çfarë bën trupi jon, sepse diku duhet ta çojë këtë sheqer, e kthen në dhjam dhe e ruan sidomos në pjesën abdominale, në pjesën rreth rrotullzorëve dhe këtu fillon pastaj rritja e peshës dhe mëlçia e djamosur dhe yndyrnat e larta. Pra këtu fillojnë ato
pika të rëndësishme që shkaktojnë këto sëmundje kronike me të cilët ne në një moshë pak më të avancuar pothuajse të gjithë përballemi herët apo vonë. Tani do doja të kuptoja gjithashtu edhe sasinë e tolerueshme, të paktën nga biseda kuptova që atë çfarë ofron natyra është e tolerueshme. Pra nëse mbetemi tek frutat dhe besoj edhe perimet duhet të kenë atë sasi. Perimet patjetër kanë pak sasi, natyrisht jo duke konsumuar me kilogram të tërë. Mm-hmm. Pra jo kur kemi rrushin të ham sasi të pafundme apo lulështrydhe sasi të pafundme dhe aty do kufit e vet. Në përgjithësi dy fruta në ditë janë më se të mjaftueshme. Mm-hmm. Dy fruta sa dy grushtat e dorës të individit që i konsumon. Mjafton të jenë të variueshme, të jenë çdo herë të ndryshme dhe jo të njëjtat. Po në rastin e sheqerit të shtuar, në rastin e këtyre gjërave. Këtu fillojmë. Asnjë lloj tolerance nuk ka. Deri në moshën 2 vjeç, është plotësisht i panevojshëm për të shtuar sheqerin në dietat e fëmijëve. Pas moshës 2 vjeç kanë dhënë protokolle, të cilat janë protokollet e shoqatave të mjekëve në botë, të cilët këshillojnë që fëmijët 2 deri në 12 vjeç mund të konsumojnë maksimumi 3 gram, le të themi, 3 deri në 6 lugë çaji sheqer në ditë. Dhe të rriturit femrat 6 lugë çaji sheqer në ditë dhe meshkujt 9 lugë çaji sheqer në ditë. Ky është limiti. Ndërkohë po të shofim se sa sheqer kanë produktet që ne i konsumojmë rëndom, do të shofim që shpesh herë me një kanoqe pije me gaz apo energjetike, ne e te kalojmë këtë. Do të shofim konkretisht tani, sepse të uta, në fakt e mendoj kështu dhe është shumë mirë akoma, për ta ilustruar dhe për ta kuptuar 100% sa sheqer marim ne me gjëra që i konsumojmë. Me një brioche apo croissant që shumë e marin për ta konsumuar si vakt mëngjesi. Atëherë, brioshi është më i komplikuar nga gjithë këto ushqime, më falni, sepse përmban në vetvete, përveç shpeshherë çoko kremit i cili ka sheqer të shtuar në vetvete, përmban edhe sasi shumë të lartë karbohidratesh, të cilat nuk janë gjë tjetër ose mielli me fjalë të tjera, nuk është gjë tjetër përveç se në trupin tonë në momentin që përthithet, kthehet në sheqer. Kështu që nëse do shihni në paketim, një brioch në formën e sheqerit të shtuar do të ketë vetëm 3 paketa të tilla, por nëse do ta llogarisësh në momentin që tretet në të tërë sheqerin që i jep organizmit, atëherë do të kemi të bëjmë me plot 7 paketa sheqer, të cilat ju i konsumoni lehtësisht duke ngrënë një brioch i cili për më tepër i jep vetëm kalori. Pra energji dhe jep shumë pak vitamina dhe vlera ushqimore. Lëngu i gjelbër, lëngë molle, pra nga lëngë molle jo i freskët. Po. Atëherë është një nga më të problematikët në nivel ushqimor. Vetëm një gotë 250 ml përmban lehtësisht 6 paketa të tilla sheqer. Vetëm një gotë. Vetëm një gotë. Vetëm kjo gota që kam mbushur unë tani, që neve e konsumojmë lehtësisht me një vakt. Po. Dhe një fëmijë vogël, por që të paraqesësh një fëmijë të vogël një sasi të tillë sheqeri, ja plotson kuadrin ditor të sheqerit që duhet të konsumojë. Çokolata e zezë gjithashtu e rekomanduar si një nga gjërat më dietike. Gjithashtu me shumë sheqer me sapo shoh. Çokolata 70% ka plot 5 paketa sheqer në të. Pra duhet të mendoheni mirë në momentin që konsumoni një produkt. Po kaloj pak më këtej që të lë në fund ato më të mëdha, çokolata të tjera për fëmijë pas kanë vetëm kjo pakoja ka 3? Jo, vetëm këto të dyja kanë 3. Ah, jo të gjitha. Jo të gjitha. E ç'na gjeti. Do me thënë kini kujdes se pas ka gati 6 pra, gjithë pakoja. Këto të dyja kanë sasin ditore të rekomanduar për një fëmijë të vogël. Shumë. Një lugë çoko krem me 2? Me 2. Pra, 2 lugë çoko krem, 2 feta bukë, që zakonisht mbajnë 3 të tilla, kanë 6 paketa, pra e konsumoj dozën ditore. Pra në momentin që do të shtosh një lëngë frutash në darkë, në drekë apo në darkë, e te i kalove sasin. Dhe e bën fëmijën dhe individin rezistent dhe insulinës. Si që thamë, ishte ai procesi i cili shërben më vonë si paraprim së mundjet kronike të diabetit. Apo kosi të i zemrës. Frutave, më falë, janë 5. Kosi i frutave ka 5 të tila, 5 paketa të tila. Ky kosi është kaq i mirë sa në një vakt apo një vakt i gjysëm e ka konsumuar me një herë.
Kjo paska goxha, pia, kështu është pia energjike, a? Pia energjike. Pijet energjike janë, jashtëzakonisht neve po fokusohemi vetëm te sheqeri, po nëse do fokusoheshim edhe te kafeina që do të kishte apo te taurina do të shqetësoheshim shumë. Le të themi që janë 8 paketa në një gotë të tillë. Frikshëm. Në fund kam pijen me gaz. Me gaz. 6 të tilla ose 7 të tilla. Ndërsa jo shumë. Ky është kosme fruta, është më i pëlqyeri, kosme lulështrydhe dhe është i jashtë është i jashtëzakonshëm, po. Wow. 500 ml. Vetëm filo këtë se ke kam. Më falni. 500 ml janë 14 paketa. Në qoftë se do të marrësh gjysmën e saj, ke marrë 7 paketa, ke marrë më shumë, se sa doza, një grua, po, tolerohet. Ka marrë më shumë se sa. Dhe flasim, ne me këto nuk kemi mbushur asnjë vakt të mirë ushqimor. Jo, ndoshta ke gjithë ditën për para, qef. Po pikërisht. Kto janë thjesht për qejf. Për ta thjeshtuar, domethënë ne i konsumojmë këto thjesht për një pasdite, një pije me gaz apo një pije energjike, ndërkohë sheqeri bën namin në trup. Teuta, falenderoj shumë për ilustrimin. Faleminderit shumë. Besoj ka qenë shumë e qartë edhe për teleshikuesit se duhet të kenë shumë kujdes me ato produkte që konsumojnë dhe sasinë e sheqerit që marrin dhe efektin që ka sheqeri më pas në trup. Kini kujdes vërtet. Ne do të shkojmë në publicitet tani dhe më pas do të kur të rikthehemi do të jemi me bisedën e dytë me temën që folëm vetëm pak më parë, tualeti, fëmijët, kur është koha që ata të fillojnë të përdorin vetë tualetin, pavarësia dhe këshilla që duhet kanë parasysh prindrit. Pas pak.